Një me disa nga zhvillimet kryesore të këtij edicioni, Shtetet e Bashkuara i kërkojnë opozitës shqiptare të hyjnë në zgjedhjet lokale. Matthew Palmer e cilësoi të vjetruar bojkotin dhe lënien e mandateve. Zyrtari i lartë amerikan tha sot në Tiranë se nuk ishte këtu për të negociuar krizën politike, ndërsa qeverinë shqiptare e cilësoi legjitime. Vetingu shkarkoi edhe 3 njerëz të tjerë të drejtësisë, duke e quar deri tani numrin e të shkarkuarve në 53. Komisioni i pavarur i kualifikimit nuk konfirmoi në detyrë kryetarin e gjykatës së apelit për krimet e rënda Fehmi Petku, kryeprokurorin e apelit në Durrës Ferdinand Elezi, si dhe kryeprokurorin e Sarandës Edison Ademi. Pas heqjes së targave diplomatike, ministri i jashtëm Gen Cakaj lajmëroi se do të hiqen edhe 350 pasaporta diplomatike, të cilat i mbajnë persona të ndryshëm në kundërshtim me ligjin. Zoti Cakaj thotë se këta persona duhet i dorëzojnë vetë pasaportat sepse ato do të bëhen të pavlefshme. Shtetet e Bashkuara i kërkojnë opozitës shqiptare të hyjnë në zgjedhjet lokale. Matthew Palmer e cilësoi të vjetruar bojkotin dhe lënien e mandateve. Zyrtari i lartë amerikan tha sot në Tiranë se nuk ishte këtu për të negociuar krizën politike, ndërsa qeverinë shqiptare e cilësoi legjitime dhe që do të çojë përpara reformat. Zoti Palmer foli dhe për ndikimin rus, duke thënë se Shqipëria është një objektiv i vështirë për Moskën. Le të ndjekim Muhamet Veliu. Matthew Palmer, zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit, në një takim me një grup gazetarë që në fillim të bashkëbisedimit tha se ai nuk ishte sjell nga Washingtoni një plan për zgjidhjen e krizës politike në Shqipëri. Nuk jam këtu për të negociuar, të gjitha partitë politike duhet të marrin pjesë në zgjedhje. Bojkoti i zgjedhjeve lokale apo lënia e mandateve janë metoda të vjetruara. Opozita duhet të përfshihet në dialog për reformën zgjedhore. Inkurajoi partitë politike të marrin pjesë në zgjedhje, u shpreh zoti Palmer. I pyetur për kërkesën kryesore të opozitës për një qeveri tranzitore, zyrtari i Washingtonit tha se opozita duhet të përfshihet në procese demokratike. Qeveria dhe institucionet e tjera janë legjitime. Kjo qeveri do t'i çojë përpara proceset për integrimin evropian, reformën e drejtësisë dhe luftën me korrupsionin dhe krimin e organizuar, ka theksuar ai. Zoti Palmer u pyet gjithashtu se çfarë mekanizmi duhet të gjejë qeveria për ta bindur opozitën për të marrë pjesë në zgjedhje. Marrja pjesë në zgjedhje është përgjegjësi direkte e opozitës dhe jo e qeverisë. Opozita duhet të bindë qytetarët ta votojnë atë. Detyra e qeverisë është qeverisja e vendit, deklaroi Matthew Palmer. Zoti Palmer po ashtu i dha përgjigje pyetjes nëse në Senatin Amerikan ka patur një lobim kundër të nominuarës për ambasadore në Shqipëri, zonjës Kavalek. Senati nuk mori asnjë vendim. Roli lobues në Amerikë është diçka normale, por për këtë çështje ka një hetim. Dhe për mua të them më shumë nuk do të ishte e drejtë, deklaroi ai. Sa i përket influencës ruse në Shqipëri, Matthew Palmer u shpreh se Shtetet e Bashkuara duan një rajon të bazuar në shtetin ligjor, ndërsa Rusia kërkon që rajoni të jetë i mbërthyer nga kaosi dhe në këtë mënyrë përfiton dhe arrin ambicet e saj personale. Mendoj se Shqipëria është një objektiv i vështirë për Rusinë, deklaroi ai. Kolegja Anila Hoxha realizoi një intervistë ekskluzive me zotin Matthew Palmer, ku ai jep qëndrimet amerikane në lidhje me krizën politike në Shqipëri, bojkotin dhe lënien e mandateve nga opozita, ecurinë e reformave në Shqipëri, veçanërisht reformës në drejtësi e tjerë. Këtë intervistë plot do të keni mundësi ta ndiqni në edicionin e orës 19:30 këtu në Top Channel, por dhe në Top News dhe në kanalin e Top Channel në YouTube. Pas takimit dje me kryeministrin dhe sot me një grup gazetarësh, ndihmës sekretari amerikan i shtetit Matthew Palmer shkoi në selinë e Partisë Demokratike për të takuar me zotin Basha, si dhe me kryetaren e LSI-s Monika Kryemadi. Pranë selisë Partisë Demokratike ndodhet Elda Menga. Elda, të përshëndes, a ka patur reagime në lidhje me takimin? Përshëndetje, takimi ka zgjatur 60 minuta, por në përfundim të tij, zoti Basha ka preferuar të mos jap detaje për mediat. Ndërkohë, ndihmës sekretari amerikan i shtetit menjëherë pas takimit në selin blu me liderin e opozitës, i është drejtuar një tjetër selie, selisë Lëvizje Socialiste për Integrim, ku po zhvillon në këto momente një takim me zonjën Monika Kryemadi. Elda, sot edhe 2 kandidatë të rinj pranuan që të bëhen deputet. Cilët janë ata?
Janë dy kandidat nga lista e Partisë Demokratike, Arlin Çaçani dhe Halim Jakimi, morën mandatin nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të qenë deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Ndërkohë, po sot dy kandidatë të tjerë, njëri nga lista e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe tjetri nga lista e Partisë Demokratike, pikërisht Eugen Bojaxhiu dhe Andi Përmeti, dorëzuan formularin e dekriminalizimit duke shprehur vullnetin për të bërë pjesë edhe ata të Kuvendit të Shqipërisë. Elda Menga të falenderoj për këto informacione. Vettingu shkarkoi dhe 3 njerëz të tjerë të drejtësisë duke quar deri më tani numrin e të shkarkuarve në 53. Komisioni i pavarur i kualifikimit nuk konfirmoi në detyrë kryetarin e gjykatës së apelit për krimet e rënda Fehmi Petku, kryeprokurorin e apelit në Durrës Ferdinand Elezi, si dhe kryeprokurorin e Sarandës Edicioni Ademi. Ky i fundit madje reagoi duke kërcënuar komisioneren që shpalli vendimin me fjalinë "po nuk të futa në burg, do ta shikosh ti". Vettingu vazhdon të zbraz gjykatat dhe prokurorit. Kjo e martë ishte një ditë tjetër e vështirë për 3 njerëz të tjerë të drejtësisë, të cilët u shkarkuan njërit pas tjetrit nga organet e vettingut. Problemet kryesore të tyre ishin çështjet e pasurive. Dita nisi me kryegjyqtarin e apelit Fehmi Petku, i cili nuk u konfirmua në detyrë. Mirupafshim. Më pas e kishte radhën Edicioni Ademi, kryeprokuror në Sarandë. Edhe ai u shkarkua. Kryeprokurorit të Sarandës u gjetën probleme me përshtatshmërinë e figurës, pasi rezulton në 2 episode të ketë patur kontakte me njerëz të botës së krimit. Në njërin rast ka udhëtuar me një të dënuar për trafik droge drejt Kosovës dhe në të dytin ka telefonuar një të hetuar për armbajtje pa leje. Shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit zotit Edicioni Ademi. Edicioni Ademi reagoi edhe ndaj komisionerëve të vettingut. I treti që u shkarkua ishte Ferdinand Elezi, kryeprokuror në apelin e Durrësit, e gjithashtu një nga kandidatët për prokuror të përgjithshëm që garoi përballë prokurores së përgjithshme të përkohshme Arta Markut. Edhe Ferdinand Elezit ju gjetën probleme me pasuritë. Shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit zotit Ferdinand Elezi. Ky është Top Channel. Pas heqjes së targave diplomatike, ministri i jashtëm Gen Cakaj lajmëroi se do t'i hiqen 350 pasaporta diplomatike, të cilat i mbajnë persona të ndryshëm në kundërshtim me ligjin. Zoti Cakaj thotë se këta persona duhet i dorëzojnë vetë pasaportat sepse ato do të bëhen të pavlefshme. Ministri në detyrë për Europën dhe punët e jashtme Gen Cakaj, pas heqjes së targave diplomatike, konsujve të nderit, nis reformën edhe për mbajtësit e pasaportave diplomatike. Ai shpjegoi se ku e bazon këtë hap të radhës. Sot fatkeqësisht kemi trashëguar një sistem krejt anormal të lëshimit të pasaportës diplomatike. Sot në Shqipëri ka më tepër se 350 persona që mbajnë pasaportë diplomatike në shpërputhje me ligjin. Deputet maton legislaturave të fundit, gjykatës të lartë e kushtetues që nuk e kanë kaluar vettingun, e deri te shoqërues të personaliteteve të njohura në Shqipëri. Sot gëzojnë status të posaçëm diplomatik. Për të gjithë mbajtësit e pasaportave diplomatike në atë që ai e quajti në kundërshtim flagrant me dispozitat ligjore, Cakaj dha edhe këtë paralajmërim. I ftoj publikisht të gjithë të bëjnë menjëherë dorëzimin e pasaportës diplomatike, sepse pasaporta e tyre diplomatike do të bllokohet menjëherë dhe do të shpallet e pavlefshme. Unë menjëherë do t'i përcjell qeverisë për vendim abrogimin e VKM-s, që u jep të drejtën e pasaportës diplomatike, drejtuesve të antarëve të bordeve, udhëhecëve të enteve, e autoriteteve të ndryshme rregullatore deri tek shoferët e institucioneve të caktuara. Bujqësia është duke u mbështetur nga 2 skemat subvencionimi, e para nga Bashkimi Evropian dhe e dyta nga qeveria shqiptare. Shifrat e përfituesve vitin e fundit ka arritur në 4.000 fermerë. Ndjekim Donald Jorgonin. Janë 2 skema buxhetore që po përdoren për të subvencionuar fermerë dhe industrinë agropërpunuese në vend. Njëra është e financuar nga Bashkimi Evropian dhe tjetra nga qeveria. Në total, subvencionet për të dyja skemat në 2 vitet e fundit llogariten në 118 milion euro, nga rreth 14 milion euro që ishin në 2012-2013.
Frida Kripca, drejtore e Agjencisë për Zhvillimin Bujqësor dhe Rural, thotë se skema i parë e Bashkimit Evropian është përqendruar tek fermat dhe agroindustria, kurse skema buxhetore shkon si mbështetje direkt për fermerin. Programi i parë është i fokusuar në investimet në fermë, është i fokusuar në agropërpunim, investimet në përpunim dhe në diversifikimin e fermës, ndërkohë që skema e mbështetjes e vitit 2019 do të fokusohet kryesisht në mbështetjen direkte tek fermerët, kryesisht tek fermerët e vegjël, në mënyrë që atyre të subvencionohen kostot e prodhimit. Mbi 4.000 aplikantë kanë përfituar në 2018-ën, ndërkohë këtë vit synohet që numri të shtohet. Kushdo mund të aplikojë, mjafton që të regjistrohet me numër NIP-ti fermieri. Ti nuk e ke ndalesë të aplikosh për të qenë një person fizik domosdoshmërisht. Me një fermeri mund të aplikosh. Subvencionet janë njëra anë, nga ana tjetër fermerët po asistohen edhe me specialistë. Edmond Gjeka është fermer në Lushnjë dhe për kulturat që kanë mbjellur këtë vit është konsultuar me agronom nga Drejtoria Rajonale e Bujqësisë. Më kanë ndihmuar jashtë mase për këtë pjesën e punës, pjesën e specialistit, Në të gjithë vendin nga Agjencia e Zhvillimit Bujqësor dhe Rural janë hapur pika informimi mbi projektet që mund të financohen dhe procedurat që duhen ndjekur. Projekti i bulevardit të ri ndodhet në 400 metrat e fundit të tij, por prej disa ditësh pronarët e shtëpive që përfshihen nga projekti po protestojnë dhe në mbështetje të tyre kanë shkuar edhe demokratët, ata refuzojnë prishjen e shtëpive, ndërsa kryebashkiaku Veliaj për strehimin e tyre ofron banesat sociale ose qirat për disa vite. Le të ndjekim Alma Demiraj. Për t'i hapur rrugë punimeve të 400 metrave të fundit të bulevardit të ri, janë prishur gjatë paradites së kësaj të marte 7 shtëpit e para, të cilat ishin ndërtuar në gjurmën e tij si dhe në shtratin e lumit. Fadromat kanë nisur punën që herët në mëngjes, të shoqëruar edhe nga forcat e rendit, pasi banorët kanë kundërshtuar prishjen e banesave të tyre. Ata thonë se nuk janë dëm shpërblyer. Asnjë lek. Kanë thënë ju a kanë vlerësuar? Pa të vlerësuar edhe i kanë analuar. Si kanë analuar? Pa kanë analuar. Sa e pa të vlerësuar shtëpinë tuaj? 39 milion. Ja, s'na e kanë vlerësuar, s'na kanë dhënë sandi, këtu i kanë vlerësuar, këtu po s'na kanë vlerësuar, veç kanë orë se 300 policë, i janë dalë na me forcat tona, me mbrojtje shtëpia tona, kanë kapë 10 graj, kanë shtin furgonem, kanë marrë djalin 14 vjeç, o dalë me mbrojtje shtëpinë vet. Asnjë gjë, çfarë shpërblimi? Çfarë shpërblimi? Ata deshim, asnjë gjë. Asnjë gjë, burrin e morin burg, punatën burg, unë me zi, u e gjinoj më gjirun mua e nita unë shtu. Disa prej banorëve të cilët kanë kundërshtuar janë shoqëruar në komisariatin e policisë, por aksioni i prishjes nuk ndalet me kaq, pasi në total janë 38 shtëpi që do të prishen. Jo, akoma të shi do prishet dhe kjo, nesër. Po ju kanë dëm shpërblyeri? Fare, as si kokër, as 100 lek vjetra. Ju a kanë vlerësuar? Po na kanë vlerësu, na kanë nxjerr 35 milion, të shi thot shteti s'u jap fare. Na kanë nxjerr rrugë madhe. Ne s'kena ku çojm rrobat. Ku ti çojm rrobat ne? Në fillim kur edhe u njoftuan, u ishte bërë një vlerësim i shtëpive që do të prishen, pasi i kishin në proces legalizimi. Por Aluizni ndërpreu procesin e legalizimit të këtyre shtëpive për shkak se ishin ndërtuar në tokë shtetërore. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, ka ofruar një zgjidhje për këta banor, teksa ndoqi punimet në shkollën Servet Maçi pranë rrugës së Dibrës, e cila po ndërtohet me standarde bashkohore, e pajisur me të gjithë infrastrukturën e nevojshme e të qenit një shkollë muzike dhe jo vetëm. Si alternativë të parë, Veliaj ofroi banesat sociale, por edhe bonus qeraje. Pyetja është, i vajte ti lumit, atëherë di lumit ty. I vajte ti lumit. Kush ka ndërtuar në shtrat të lumit, aty ku përfundon bulevardi, do marri banesë për banesë sociale. Janë shumë herë më të mira se ato që i merr lumi. Ama ti marrësh lek taksa paguzve, lekët e shkollave, për dikë që e do kesh, sepse ka ndërtuar pa leje në breg të lumit, dhe Sali Berisha që e shkatroi këtë shtet, edhe ai nuk i përfshiu në VKM. Që se kishte problem fare, ta shkatronte edhe më shumë. Pra kur dhe ai pati një limit të çmendurisë vet, do të thotë që ne të tjerë do ta kemi patjetër një limit. Shtëpi për shtëpi, asnjëri jashtë, asnjëri pas tre. Projekte të tilla madhore, siç është bulevardi i ri tha Veliaj, nuk do të ndërpriten, pasi është interesi i të gjithë banorëve të kryeqytetit. Një shkollë në Bathore ndërtuar nga Bashkia e Kamzës sot është pa çati. Shkolla është e re, por një muaj më parë Era e Fortë zbuloi çatin e saj dhe bashkë me çatin dalin të zbuluar dhe abuzimet që janë bërë me këtë ndërtim.
Motivtot dhe shirat e ditëve të fundit kanë nxjerrë akoma më shumë në pah një problem të madh me të cilin po përballet gjimnazi Elezi Isuf Ndreu në Bathore, pjesë e Bashkisë së Kamzës. Gati një muaj më parë, një erë fort hoqi pothuajse të gjithë mbulesën e sipërme. Dhe sot jemi në kushtet kur i gjithë shiu bie brenda, pastruese që heqin ujin me kova dhe pothuajse gjithë kati i parë me 8 klasa dhe 8 laboratore ka dalë jashtë funksionit. Drejtori i shkollës ju drejtua me shkresë po atë ditë Bashkisë së Kamzës dhe Drejtorisë e Emergjencave Civile. Grupi inspektimit nga bashkia vlerësoi 15 milion lekë të vjetra, bën një preventim dhe kaq, nuk është ecur asnjë centimetër dhe nuk mund të vazhdojmë kështu, sepse nuk bëhet mësim në terren. Ne jemi në qiell të hapur. Kur kemi ardhur sot në mëngjes për të filluar procesin mësimor, shiu ishte pothuajse 30 centim e mbushur gjithë holli. Kishte depërtuar ujë nëpër klasa, muret ja kanë filluar që lagështira ka filluar që të ngjitet lart, dyert janë me kompensato, ato bymehen, prishen, domethënë dal nga dal po del jashtë funksionit. Shkolla është e re, ndërtuar para 7 vjetësh. Në të mësojnë 700 nxënës. Kjo jo vetëm ka sjellë probleme në mbarvajtjen mësimore, por edhe gjithashtu probleme për gjitha planifikimet që ne kishim bërë, sepse çdo aktivitet zhvillohet në hallin e shkollës. Jo dinjitoze, por është skandaloze. Jemi maturant, jemi në proces mbyllje, në këtë lloj mënyre ne jo vetëm që nuk po arrim asgjë kundi, por në një farë mënyre po bëjmë një autostop shumë fuqishëm. Është pranverë dhe janë të nevojshëm këto shirat, por jo çfarë të bjerë jashtë, të bjerë edhe brenda shkollës. Ky problem ka gati një muaj që ka ndodhur. Nuk është se era e mori dje apo sot mbulesën e sipërme. Kështu që duke shpresuar që institucionet përgjegjëse të marrin sa më parë masa në mënyrë që mësimi në këtë gjimnaz të zhvillohet në mënyrë dinjitoze, si për nxënësit, ashtu edhe për mësuesit, për Top Channel nga gjimnazi Elezi Isuf Ndreu në Bathore, Juli Ristani. Kullat e kalasë Beratit duen restauruar. Zyrtarët e qytetit kërkojnë ndihmë për një ndërhyrje më të specializuar pasi punimet mund të rrezikojnë rrëshqitjen e gurve. Kullat e kalasë Beratit duhen restauruar. Zona është e rrezikshme për punëtorët dhe ndaj kërkohet një ndërhyrje më e specializuar. Është kryer restaurimi në kullën 1, në kullën 2, në kullën 3, në kullën 4, në kullën 5 dhe 6. 7, 8, 9 dhe 10 priten të jenë pjesë e ndërhyrjes së këtij viti, por me shpresën që të gjejmë mbështetje financiare qoftë edhe nga bashkia, qoftë edhe nga Ministria e Kulturës, pasi drejtoria regionale ka dhënë dispozicion projektin. Projekti në kupton ndërhyrjen në 24 kullat e kalas Beratit dhe jemi pothuajse në gjysmën e kësaj pune. Më problematike është kulla e ujit, e cila ngrihet mbi një shkëmbë në pjesën jugore të Kalas. Kulla ndodhet mbi rrugën nacionale ku kalojnë shumë vizitorë vendas dhe të huaj, apo drejtues mjetesh banor të qytetit. Muret e saj kanë filluar të krijojnë harqe, ndërsa gurët e skalitur, me të cilët është ndërtuar kulla, kanë filluar të zhvendosen dhe çarja është e dukshme edhe me sy të lirë. Problemi ngjelet sidomos kulla e ujit. Kulla e ujit sepse duke qenë se është edhe me një masiv shkëmbor, është gati e pamundur për të ndërhyrë. Pasi relievi gjeografik edhe pamundësia për të ngritur skela është shumë e rrezikshme dhe puna atje. Në kalan e Beratit ndodhen 24 kulla të shekullit të 15 dhe 16, por vitet kanë bërë që në këto kulla të shfaqen problematika, si dëmtime apo çarje. Në qendrën spitalore universitare është në përfundim ndërtimi i spitalit të ri të kirurgjisë në Qershor. Spitali vjet në funksion me standardet Bashkimit Evropian dhe ku do të kryen 17.000 operacione në vit. Në muajin qershor përfundojnë punimet për ndërtimin e spitalit të ri të kirurgjisë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Spitali i ri kirurgjikal do të ketë 7 salla operacioni dhe 120 shtretër, ndërkohë që 7 shtretër të tjerë do të jenë për terapinë intensive. Spitali i ri do të jetë i pajisur me aparaturat mjekësore të teknologjisë së lartë. Kryeministri i vendit Edi Rama ka inspektuar punimet në këtë spital. Që mbyll komplet ciklin për infeksionet spitalore, sidomos infeksionet kirurgjikale, me veglat e reja dhe me këtë lloj organizimi. Jemi në standardet europiane që ka gjithë, qoftë mënyra organizimit sallë. Mjekët u shprehen se kjo është hera e parë që në 50 vite investohet në kirurgji. Spitali i ri është investimi qeverisë nëpërmjet kredisë së Bankës së Këshillit të Evropës. Paralelisht me spitalin kirurgjikal, po vijojnë punimet për spitalin e ri të sëmundjeve të brendshme, i cili do të përfundojë në vitin 2021. Bëjmë urgjent rrugën e brendshme që mbyllet ky stacioni i trenit, se është
Garantët e diasporës shqiptare në përbot prej kohësh, shumë emra janë bërë pjesë e politikës më së shumti e asaj europiane. Në zgjedhjet e pritshme për Parlamentin e Unionit janë disa kandidat, por më të shumt ata garojnë në zgjedhjet nacionale dhe ato për pushtetin lokal si kandidat për deputet apo për këshilltar. Shqiptarët në këtë vit zgjedhjesh evropiane dhe nacionale po shihen dhe po dëgjohen më shumë se kurdo herë, me disa prej tyre që mund të bëhen të parët që hynë në Parlamentin Evropian dhe me plot kandidat të tjerë që garojnë për parlamentet kombëtare dhe lokale në vendet të ndryshme të Evropës, ku ata jetojnë dhe punojnë. Adnan Dibrani, deputet socialist në Parlamentin suedez me 2 mandate të plota, i lindur në Mitrovic, por që jeton në Suedi që prej moshës 7 vjeçare, apo Ahmed Gjana, deputet aktual i rajonit të Brukselit, deputeti i parë shqiptar i tij, janë 2 nga emrat që garojnë në zgjedhjet evropiane të muajit të ardhshëm, ndërkohë që në Belgjik janë edhe 4 kandidatë të tjerë shqiptar, pjesë e Partisë Socialiste Belge, që garojnë për parlamentin rajonal dhe atë kombëtar belg, Luiza Duraki, Habibe Duraki, Avni Gjanaj dhe Qëndresa Gërlica. Veç tyre, emra shqiptar do të ketë për të parën herë në historinë e vendit fqinj Greqisë, edhe në listat e PASOK-ut, me Eda Gemen, kandidate për në Parlamentin Evropian, apo Fatos Malajn, që kandidon për Parlamentin Grek, ose Ariana Barjaban, në garë për Këshillin Bashkiak të Athinës. Të gjitha ata thonë se hynë në garë me një ofertë të re për komunitetin shqiptar, për të patur përfaqësues në të gjitha nivelet, në mënyrë që komunitetet shqiptare të bëjnë përpara, e me besimin se politika është rruga e krenarisë për të gjithë shqiptarët. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj shkarkoi nga detyra Ministrin e Administratës dhe të pushtetit lokal Ivan Teodosijevic, i cili vjen nga radhët e Partisë Lista Serbe. Shkaki një vendimi të tillë u bën komentet e ministrit mbi masakrën e Reçakut, të cilin ai e quajti një trillim, ndërsa për shqiptarët tha se janë gjakpirës dhe terrorist. Është e patolerueshme një gjuhë e tillë urrejtjes nga ministri në fjalë. Vështirë të kuptohet se si deri më sot ishte një koleg i yni dhe shprehet me kaq ignorancë urrejtje dhe fyrje për viktimat e Reçakut, viktimat e tjera të regjimit Miloševićit dhe pranon terrorin e atij regjimi, ka shkruar zoti Haradinaj në Facebook. Komentet e tij polemizuese ministri serb i bëri në Zveçan gjatë një eventi që shënonte 20 vjetorin e ndërhyrjes së NATO-s në Kosovë, ku tha se arsyeja për agresionin e aleancës ka qenë ajo që e quajti e ashtu quajtura katastrofë humanitare në Kosovë dhe masakra e trilluar e Reçakut. Në muajin mars, Ramush Haradinaj shkarkoi dhe zëvendësministren e drejtësisë Vesna Mikić pas deklaratave të saj se bombardimet e NATO-s në ish Jugosllavi ishin genocid ndaj shtetit dhe popullit serb. Shtetet e Bashkuara kërcënojnë me taksa të reja mallrat europiane në një shifër që shkon deri në $11 miliard. Taksat do t'i vendosen djathit dhe verës europiane si një përgjigje ndaj subvencioneve të BE-s që jep ndaj kompanisë Airbus, duke cilësuar një konkurrencë të padrejtë ndaj Boeingut amerikan. Shtetet e Bashkuara të Amerikës po vlerësojnë mundësinë e vendosjes së taksave për $11 miliard mallra nga Bashkimi Evropian, si reagim ndaj subvencioneve të këtij të fundit për Airbus, rivalin e Boeingut. E kjo është thënë qartë në një deklaratë zyrës së përfaqësuesit amerikan për tregtinë, ku flitet për taksa mbi helikopterët, llojet e ndryshme të djathit, verës dhe disa markave të motocikletave. Deklarata i referohet pohimit të Organizatës Botërore të Tregtisë, sipas të cilës ndihma për Airbus ka pasoja negative për Shtetet e Bashkuara. Ky rast është në diskutim prej 14 vitesh dhe tani ka ardhur koha të reagojmë, thotë Robert Lighthizer, duke shpjeguar se administrata po përgatitet të reagojë menjëherë, sapo OBT të publikojë vlerësimet e saj mbi vlerën e kundramasave amerikane. Objektivi ynë, thot ai, është arrim një marrëveshje me Bashkimin Evropian për të dhënë fund të gjitha subvencioneve për avionët civil të ndaluara nga OBT. Kur bëhet e heqdor nga këto subvencione të dëmshme, taksat e reja amerikane do të anullohen. Lëvizja amerikane vjen pak para hapjes së negociatave mes Brukselit dhe Washingtonit për taksat industriale, ndërkohë që në anën tjetër vijojnë me optimizëm negociatat mes SBA-s dhe Kinës, që ka qenë edhe në shënjestër të strategjisë proteksioniste të shtëpisë së bardhë. E pasi ka kërcënuar Meksikën me taksa mbi makinat e saj, në rast se vendi nuk bashkëpunon në planin anti-emigracion të SBA-s, mbetet në këmbë tani përballja me Evropën. Pas sekretares së sigurisë që dha dorëheqjen sepse presidenti amerikan ishte i pakënaqur me punën e saj, Donald Trump largoi dhe një prej bashkëpunëtorëve të saj më të ngushtë, shefin e shërbimit sekret. Presidenti amerikan Donald Trump ka shkarkuar drejtorin e shërbimit sekret.
Randolph Ells është një nga zyrtarët e Departamentit të Sigurisë së Brendshme që kanë lënë postet e tyre. Largimi i Ells vjen një ditë pasi sekretarja e Departamentit për Sigurinë e Brendshme, Kirstjen Nielsen, dha dorëheqje nën presion mbi situatën në kufirin SBA Meksik. 10 zyrtarë janë larguar nga administrata Trump që nga viti 2017. Shtëpia e Bardhë ka konfirmuar se Ells do të largohet, por nuk ka thënë se është Trump ai që e ka shkarkuar. Sekretarja për shtypin Sarah Sanders në një deklaratë për mediat tha: Randolph Ells ka bërë një punë të shkëlqyer në agjenci gjatë 2 viteve të fundit dhe presidenti e falenderon për shërbimin e tij ndaj vendit. Ajo tha se karrieristi i shërbimit sekret James Murray do të marrë postin e drejtorit në maj. Ells raportonte direkt tek Nielsen që njoftoi dorëheqjen të dielën pas presionit nga vetë Trump. Presidenti republikan në vazhdimsi e ka akuzuar Nielsen se nuk është e ashpër sa duhet për sigurinë kufitare. Po ashtu të hënën një gjykatës amerikan bllokoi politikën e emigracionit të administratës Trump, që kthen azil kërkuesit në Meksik, ndërsa ata presin që rastet e tyre të procesohen. Urdhri do të hyjë në fuqi më 12 prill për t'i dhënë zyrtarëve amerikan një shans për ta apeluar atë. Presidenti rus Vladimir Putin dhe ai turk Recep Tayyip Erdogan u takuan në Moskë ku finalizuan marrëveshjen për sistemin raketor që ka zemëruar Washingtonin. Presidenti rus Vladimir Putin dhe homologu i tij turk Recep Tayyip Erdogan diskutuan në Moskë marrëveshjen e kritikuar nga SBA për sistemin antiraketë rus, por edhe bashkëpunimin më të ngushtë ushtarak mes tyre. Të dyja palët duhet forcojnë bashkëpunimin në sferën ushtarako-teknike, tha Putin, në takimin e zhvilluar në Kremlin. Kjo ka të bëjë mbi të gjitha me finalizimin e kontratës për të furnizuar me sistemin antiraketë së 400 Turqinë. Ka dhe projekte të tjera premtuese në agjendë, të lidhura me dërgimin e produkteve moderne ushtarake ruse në Turqi. Turqia, vend antar i NATO-s, ka irrituar jo pak aleatët dhe në veçanti Washingtonin. SBA ka ngrirë programin e avionëve ushtarak F-35 me Turqinë në shenjë proteste. Javën e shkuar, sekretari amerikan i mbrojtjes në detyrë Patrick Shanahan tha se besonte se Ankaraja do të hiqte dorë nga plani me Rusin edhe do të blinte sistemin amerikan Patriot. Erdogan thot se sistemi S-400 nevojitet për të mbrojtur kufijtë e Turqisë. Ai thot se i është drejtuar Rusisë pasi asnjë marrëveshje e pranueshme me Amerikën nuk është arritur. Dërgimi i sistemit S-400 në Turqi do të fillojë në korrik. Erdogan ndërkohë është në vizitën e tij të tretë në Moskë që nga fillimi i këtij viti. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Turqi refuzoi kërkesën e zotit Erdogan për të rinumëruar kutitë e votimit në 31 lagje të Stambollit. Partia e presidentit humbi në zgjedhjet lokale qytetin më të madh të Turqisë. Bordi i lartë i zgjedhjeve në Turqi ka refuzuar kërkesën e partisë në pushtet, drejtësi dhe zhvillim për rinumërimin e votave në 31 lagje të Stambollit. Presidenti Tayyip Erdogan, kryetari i AKP-s, tha të hënë se zgjedhjet lokale ishin shënjuar nga krimi organizuar në kutitë e votimeve në Stamboll, duke ngritur edhe mundësinë e rizhvillimit të zgjedhjeve në qytetin që i dha shumicën, ndonse me diferencë të ngushtë partisë kryesore të opozitës. Komentet e Erdogan që përbëjnë sfidën më të fortë ndaj procesit elektoral në qytetin më të madh të vendit, bën që lira të shënonte rënje dhe po ashtu ndikua në bursat turke. Një zyrtar i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve tha ndërkohë se komisioni kishte rënë dakord të rinumëronte vetëm 51 kuti votimi, të shpërndara në 21 nga 39 distriktet e Stambollit. Çdo kuti votimi mban zakonisht disa qindra vota. Partia e Erdoganit ka humbur shumicën edhe në kryeqytetin Ankara, ku kandidati i opozitës Partisë Republikane të Popullit Mansur Yavaş bëri betimin si kryebashkiak i ri dhe pashtu vizitoi në mënyrë simbolike mauzoleumin e Ataturkut. Partia Drejtësi dhe Zhvillim ka qeverisur Ankaran dhe Stambollin për pothuajse një çerek shekulli. Erdoğani vetë doli në dritë si kryebashkiak i Stambollit në vitet 1990, para se të shndërrohej në një lider kombëtar.